qëndrime diametralisht të kundërta mes pushtetit dhe opozitës rreth ndryshimeve kushtetuese. Kryetari VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski mbetet në qëndrimin se nuk pranon që hapja e kushtetutës të bëhet në diktatin bulgar. Ai mohon për marrëveshje të fshehtë me pushtetin. Si opcion të vetëm për dalje nga kriza është mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Nuk ka kurfar marrëveshje prapa skenave. Në tavolinë, tani më kanë vetëm një opcion dhe ai opcion është mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme. Sa i përket ndryshimeve kushtetuese pas atyre zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, qëndrimi ynë ndaj diktatit bulgar mbetet i njëjtë, nuk ndryshon. Në kësaj lloj aktivitetesh siç janë tani dhe atëherë, edhe asnjëherë në të ardhmen, derisa të jem unë ai që është kryetari i VMRO-DPMNE-s, nuk do të pranojmë. Jemi të përgatitur për të biseduar që të ndryshojnë rrethanat, të shohim se çfarë do të fitojë ky popull, çfarë do të fitojë Maqedonia e Veriut si shtet në formë garancie dhe parashikueshmërie të procesit e kështu me radhë, sa kryetari i VMRO-DPMNE-s Kristian Mickovski. Edhe ministri për punë të jashtme Bujar Osmani gjatë takimit të tij me homologun austriak në Vjenë është shprehur optimist për përfundimin e suksesshëm të këtij procesi. Amandamentet kushtetuese janë në fokus kryesor të Maqedonisë së Veriut. Jemi duke punuar në sinkronizimin e këtij procesi me të gjitha palët e interesuara në vend që të përfundojmë me sukses deri në dhjetor të 2023, ka thënë ministri i jashtëm Bujar Osmani. Ndryshe për miratimin e ndryshimeve kushtetuese, të cilat përfshin përfshirjen e bulgarëve në kushtetut, duhet së paku 80 vota.